Bashkia e Shkodrës ka zhvilluar këtë enjtë një aktivitet në kuadër të ditës të qendresës. Sipas kryebashkiakes së Shkodrës Voltan Ademi, Shkodra u përball me një makineri makabre për shkak të bindjeve politike dhe besimit në Zot gjatë periudhës së komunizmit. Dy vite më parë, më të shumt në pjesëmarrje, ne përruam memorialin kushtuar qendresës dhe përsekutimit komunist në Shkodër. Të gjithë bashkë përmbushëm një detyrim që duhej kryer në fakt shumë vite më përpara. Shkodranët u përballën si rraukush me një makineri makabre, të tmerrshme, të pashpirt, deri në terrorizëm shtetënor e genocid për shkak të bindjeve politike, për shkak të besimit në Zot e për shkak të lirisë së dëshërume. Sot më shumë se kurrë ditët e qendresës janë aktuale. Gjëja që më ka bërë më shumë përshtypje pas rrujtjes së të besimit, ka qenë pikërisht përsekutimi komunist. Dhe i pa merituar, dhe sigurisht në krye të gjitha krajinëve që ndronë Shkodra në këtë vujtje. Ne të gjithë duhet të njofim dhe i vlerësoj vujtjet, sakrificat, vetëmohimin e prindërve tanë, të cilin pranuan torturat, burgosjet, pushkatimet, internimet, po nuk pranuan diktaturën dhe nuk pajtuan me ta. Kjo na bën ne të gjithë krenarë dhe në frimëzone për veprat të mirat në shërbim të qytetin tonë dhe të kombin tonë. Autorët e krimeve të asaj periudhe janë sot në kryet e pushtetit, theksoj Nebil Qika, kryetari i shoqatës antikomuniste dhe ishte përnjekur politik. Ky përfaqëson dhe i takon qendresës tonë antikomuniste në të gjithë Shqipërinë. Shkodrës ja kemi borxh dhe e respektojmë për atë qendresë masive, por antikomunist dhe qendresë heroike, të papar pati në të gjithë Shqipërinë, madje në të gjithë trojet shqiptare. Ne këngulim që njerëzit tanë, që martirët tanë, të gjallë dhe të vdekur, të respektohen më shumë se gjithçka për qendresë. Në 30 vjet ne nuk kemi arritë të vendosim drejtsinë. E kam fjalën për drejtsinë njerëzore se jam i bindur monsinjor që drejtësia sinore nuk do i shpëtojë dot askush. Autorët kryesorë të krimeve janë sot në kryet të pushtetit të Shqipërisë. E kemi kryetarin e parlamentit një autor të drejtë për drejtë të krimeve të komunizmit. Ju e dini se masakrën, krimin e fundit e ka bërë këtu në Shkodër, në 2 prill. Janë 94 të vrarë në kufi gjatë kohës që ai ishte ministri i brendshëm i fundit i diktaturës komuniste. Do t'i bëshë një apel qeverisë që të rishikojnë ligjin e aty në që janë dënu dhe që janë pushkatu por në revoltën e Spashit dhe qovës varit që i ka etiketu si pra kriminel, si njerës që janë të dërnë dhamë të armatosën, një ko që atje s'ke pas i briskë rojët së kaken e nalume në nërë kategorike. Pra që kja kategori të rishifet edhe ta si kategorit e tjera në damëshpëblimin e të gjithë të tjerve. Ne duhet të bëjmë të mulëton që këtë realitet të kuptojnë brazët e arshëm. Pra në rallë parë ne duhet të informojmë. Nuk jam për fjalimi politike, për vetë faktin që jemi një sërqen që nuk në atakon jemi për mi palet do thosha, nuk jemi të njanshëm, por jemi për mi palet. Dhe kështë të bëjmë, sepse informimi ndihmon në edukimin. Pasë në i bazët e ri vendosin vetë me këtë do t'jenë, me t'kallumen, me t'arshmen, me komunizmin, me demokracin, është gjallet t'yne, pra ne nuk duhet t'indikojmë. Aktiviteti përkonte me dy vjetorin ngritjes e monumentit të qendresës dhe përsekutimit komunist në Shkodër.